Unë do të thosha hapur dhe shumë troq. Unë nuk jam vetëm themelusi I kompanisë, po jam gay. Edhe jam gay krenar që jetoj në Tiranë. Është deklarata e fort publike që u bë nga Eltoni Liriani, drejtues I kompanisë së punësimit dhe headhunter në aktivitetin për indeksin e punësimit, ku dhanë çmime për sipërmarrjet që kanë politika antidiskriminimi për komunitetin LGBT. 16 vite më parë Eltoni merr guximin dhe ja tregon të atit orientimin e tij seksual. Sot në datën 17 maj, në ditën ndërkombëtare kundra homofobisë dhe transfobisë, ai tregon se rruga për të arritur deri në këtë ditë ka qenë e mbushur plot me sfida. Në vitin 91, unë I them babai tim në një bisedë shumë personale që jam gay. Po përballa me realitetin duke më thënë që është rruga më e vështirë, ndoshta jo rruga e keqe. Dhe kështu këtu filloi gjithë sfida. Imagjinoni të jetosh në TPL në vitin 91, edhe unë që tundesha dhe pak, isha pak feminin, ku më zinin me gur, më shanin, më ofendonin. Edhe, ja të kam sot këtu, jam me pa I dinjitet sa një person tjetër që e quen vete normal. Këta aktivitet, unë ja dedikoj babaj tim, që më pranoj dhe më bëri shokun e ti më të mirë. Kompania The Headhunter ka shpërndar çmime në kategorit ar, argjend dhe bronz për 5 bizneset të cilat në politikat e tyre respektojnë diversitetin, duke punësuar punë kërkuesit nga komuniteti LGBT. Ambasadorja e bashkimit Europian, Romana Vlautin, ishte ajo që dorëzoj një nga çmimet në kategorin e artë. The EU reiterates its strong commitment to the equality and dignity of all human beings. Bashkimi Evropian mbështet të gjithë njerëzit pavarësisht orientimit seksual të tyre. Homoseksualiteti nuk është më një tabu. Është mjaft I rëndësishëm roli I sektorit privat për të kontribuar dhe për të krijuar një mjedis të hapur ku respektohet diversiteti dhe për krajnë të drejtat dhe dinjitetin e punëkërkuesve dhe të punësuarve të komunitetit LGBT. Në këtë vit të parë të iniciativës, kompanitë shqiptare treguan një interes të madh për të marrë pjesë, dhe gjithsej 71 kompaninë nga industri të shumta kanë marrë pjesë vullnetarisht në ulumtimin e kryer nga The Headhunter. Pikërisht në 17 maj të vitit 1990, Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk e quajti më homoseksualizmin sëmundje siç ishte konsideruar prej shumë kohësh. Sot kjo ditë manifestohet në shumë vende të globit.